مين من جاس؟ Të lutem ulë zërin e televizorit dhe më dëgjon nga telefonit, të lutem. Po. Sa po kesh gati më thuaj. Moj, unë mora në që kje, por nuk e dhjen që do ishte Zoti Ali Beba ty në këtë partinë e rejastase dhe dhjen që tjetë një kandidat i fort ti bej për vete. Ali Beu nuk do siguroj do të më tepër se veten deputet. Nuk merë do të Ali Beu. E fa, po e mendoj se si që folje i para folë që në rrëdhe i në pashëm jo që në Shkodra, që daja e tia e kushrinjët e tia kanë bërë masakra e kushja jep me atia i takon të jetë i deklesur i të nëndri dhe nëndave kundër këti popli i takon të aketë në balë dhe kanë vara, kanë prerë. Ka pasu njërës edhe të gënyër që nuk kanë vrarë, ata kanë vrarë, dajët e tia që dhe tha, nuk merë do të ajetë, ajetë, di që të beje, do të beje mbretë e diramën, se do marri që një 4-5 vota, do marri e një 10-12 vota Saliu, e një 7-8 vota ato partite vogla dhe e ka sigurt që të betë mbret Edi Rama. Ja, ka i kjo më për të punë, dhe shua i, pasaj flasin ta, jo komunistat, jo balizat, jo të, atje i takon. Komunistin aty e ka nëra, në kryet, ose a partijës tyre që nuk po e le, ka punë në barë. Faleminderit edhe për ju.